nderuar kryetari seancës, të nderuar deputetë. Së pari më vjen keq që për herë të parë kemi një majorancë që megjithëse ka 3 muaj që është majorancë, vazhdon akoma diskuton për buxhetin sikur është në opozitë. Mbas gjithë epiteteve, llojeve të frutave që dëgjuam sot, asgjë vetëm për buxhetin nuk dëgjuam. Për të satën herë në këto 100 ditë dhe me paketën e re fiskale, edhe me buxhetin, u konfirmua qartë që kemi filozofi të ndryshme. Ne mendrojmë ndryshe dhe kemi një vizion të ndryshëm për zhvillimin ekonomik, punësimin dhe drejtsinë sociale. Ulja e taksave ka qenë vizioni jon për një ekonomi më formale, për një treg të lirë, ndërkohë që qeveria e re, me vizionin por dhe me propagandën e saj, ka ngritur idenë në një takse të ashtu quajtur të ndershme, duke i atribuar antonimin pa drejtësisht zgjedhjes tonë. Këto dy vizione, joni dhe i qeverisë, i veshin vetes termines të drejtës duke qenë pjesë dhe dy politikave të ndryshme. Mirpo, cilido pohim mbi drejtsinë e shpërndarjes së bazës fiskale duhet ketë një barë krahasuese, e cila lidhet në fakt me peshën që duhet paguaj taksa paguesi dhe sigurisht përfitimet që ai ka. Paketa e re fiskale vërteton pikërisht atë që e kemi thënë prej kohësh dhe sot e dëgjojmë. Megjithëse pretendonit se kishit gati një program për zhvillimin ekonomik, keni mbi 3 muaj që tregoni që nuk keni asnjë koncept për ekonominë. Cilët janë sektorët që do të stimuloni? A ka një analizë strukturore me avantazhe konkurruese të vendit përpara se si do të bëhet konkurruese ekonomia jonë dhe si mundet vazhdojmë të konkurrojmë në rajon? A jeni lodhur për të pyetur se cilët janë problemet që ka biznesi? Pse duhet atë ta konsiderojmë si armik dhe jo si bashkëpunëtor? A i keni vrarë mendjet se si do të reagojë ekonomia nga kjo paketë, cilë do t'jenë efektet e rritjes së çmimeve që kanë filluar të rriten që sot? A keni konsultuar me bizneset se si do të reagojnë ata për vendimet e tyre të ardhshme në lidhje me investimet? Nëse duam që të vlerësojmë drejtsinë e sistemit ton fiskal, duhet që të kemi parasysh që ai reflekton angazhimin për të siguruar mirëqenie sociale, liri, barazi dhe përgjegjësi individuale, dhe asnjë prej këtyre nuk realizohet me këtë paketë. Mendoj që këto duhet të jenë argumentat pro dhe kundër një politike fiskale nga ana e qeverive, dhe jo ideja nëse duhet të taksojmë të varfrit apo të pasurit, duke ndarë vendin kështu në klasa politike dhe sociale. Debati që ju sot po mundoheni të paraqisni, edhe në kohën kur ishin në opozitë, është i padrejtë dhe i shmanget tërësisht të vërtetës së taksës dhe moralit të saj, sepse drejtësia në taksim është e lidhur ngushtësisht me drejtsinë e përgjithshme ekonomike, sociale, ekzistenca e të cilave mbështet pikërisht këtë taksim, të cilin ju sot po shkatroni. Një paketë fiskale serioze, e para në 12 vitet e fundit që sjell një rritje taksash, duhet ta kish bërë këtë. Një paketë fiskale serioze duhet minimumi të bazohej në një analizë të fortë ekonomike sektoriale, një analizë stimuluese për të injektuar kapital të rinë ekonomi. Duhet gjendë sektor të rinë për të shfrytzuar dhe për të dimensionuar. Duhet përcaktonte drejtimin nga do të shkonte ekonomia nesër. Ju nuk keni bërë asgjë nga këto. Për kundrazi, paketa juaj kanë thelë informalitetin, për zgjedhjen selektive dhe nxitjen e një ndarje klasore që kishte vite që Shqipëria nuk e përjetonte. Por leti marrim gjërat me radhë. Po ta qëmtojmë këtë paketë fiskale që pasi e shpërndat në qindra variante në banak vendosën më në fund të diskutonit, ja çdo limiti kohor dhe ligjor në parlament, sigurisht u përpoqë që t'ishit korekt me huadhënsin, por harruat që duhet ishit korekt edhe me taksa paguesit. Rezultati, një paket që kinëse u mundëson të kursej 97% të qytetarve, po i varfron po këta 97% të qytetarve si kur më parë. Nesër, Shqipëria do të ketë sistemin më kompleks dhe më të çoroditur tatimor në botë. Asnjë nga vendet e ngjashme me Shqipërinë nuk ka një sistem kaq kompleks dhe me limite kaq larta tatimore. Do të kemi taksa që variojnë nga 7.5% për bizneset e vogla, ku mes tyre ka edhe një tatim të shesh për ato me xhiro në 2 milion, në 15% për korporatat e mesme të mëdha, duke vazhduar me 13% dhe 23% për të ardhurat nga paga, të cilat janë thjeshtësisht dhe qartësisht ftesa për evazion, për të gjithë ata që e bëjnë zgjidhjen për të ardhur rrotull sistemit. Brenda një sistemi kemi 6 lloje të ndryshme tatimesh. Po efekti pritshëm i ndryshimeve tek biznesi i vogël. Paketa e re propagandon se është hequr taksimi i biznesit vogël, që llogaritet të jetë rreth 80.000 të tillë, se tani më ai do të paguajë jo dy taksa, por një.
ndërkohë që biznesi i vogël ka paguar gjithmonë një dhe vetëm një taks në formë parapagimi. Shpresoj t'ja shpjegoni dhe atij që ka qenë kryetar bashkie dhe këtë duhet ta dinte më mirë se të tjerat. Në grupin e parë përfshihen rreth 20.000 biznese, të cilët kanë një xhiro deri në 2 milion lekë dhe kanë një tatim fiks prej 25.000 lekësh të reja në vit. Duke qenë se qeveria kishte si kriter dhe vizion të saj ndershmërinë në taksim, u angazhua vetë personalisht qeveria, kryeministri dhe çdo ministër i saj që këto 20.000 biznese të paguajnë më shumë nga ajo që kanë paguar deri më sot, sepse pjesa më e madhe e tyre janë me xhiro në 1.7 milion dhe paguajnë një taksë e cila varion deri në 80% më të lartë nga ajo që paguajnë më parë. Grupi i dytë, që përbohet nga 60.000 biznese, nga paketa e re fiskale pritet që të paguajë tatimin e thjeshtuar mbi fitimin, në masën 7.5% të fitimit nga 15% që është norma bazë. Qeveria, e cila gjithmonë ka në bazë të saj taksimin e ndershëm dhe drejtësinë, ka qenë e pavëmendshme për gjithë ato biznese, të cilat kanë një fitim të thjeshtuar më të vogël se 20% të xhiros, që do të paguajnë më shumë se ç'kan paguar, pa përmendur një pjesë të mirë dhe të madhe të shpenzimeve të cilat lidhen me aktivitetin. Të dyja këto kategori do të paguajnë më shumë në taksën e pronës dhe të ndërtesës. Siç tha me krenari ministri i pushtetit vendor, ne po japim pushtetit vendor më shumë 1.1 miliard lek nga taksa e pronës, duke harruar të thotë që këto nuk ja jep ai. Këto të ardhurat dalin nga xhepat e bizneseve të vogla dhe qytetarëve të thjeshtë. Vetëm kjo rritje në vetvete bën që çdo përfitim tjetër minimal nga ulja e tatimit fitimit të zerohet. Pa marr parasysh këtu rritjen e taksës qarkullimit për 120 lekësh në litër, ndërkohë që në 8 vite u rrit vetëm 400 lekë, me një ngarkesë fiskale prej 56 milion dollarësh, e gjitha rëndon mbi bizneset dhe qytetarët. Që normalisht, në një shtet normal, rritja e taksës karbonit do të shkonte e gjitha për ndikimin mjedis për rritjen e hapësirave të gjelbërta për komunitetin e kështu me radhë. Por duket se e keni zgjidhur dhe këtë problem, duke përdorur cinizmin mbi shëndetin e qytetarëve. Se sa do të shkojnë këto para në përmirësimin e mjedisit, shqiptarët e kanë shumë të qartë nga eksperjenca juaj me taksën e solidaritetit, ku 200 milion dollar të dedikuara për rrugën e kombit shkuan për financimin e orekseve qeveritare. Sikur të mos mjaftonte kjo, në paketë fiskale shfaqet dhe një nga ndryshimet më të mëdha që ka lidhje me tatim fitimin. Rritja prej 50% nga 10 në 15%. Kjo mas do të ketë një efekt prej 7 miliard lekë, 70 milion dollar në buxhet. Një efekt që drejt për së drejti bie në xhepat e shqiptarëve. E pra shqetësimi ynë i madh është që largimi arbitrar i taksës së shesh dhe rritja me 50% e tatim fitimit do të pengoja të rritjet vogël, sa do të vogël që ka pasur Shqipëria vitet e fundit. Dhe jo vetëm kaq, që do të shkaktoj një efekt negativ mbi ekonominë, që do të thot trembjet investitorve, nxjerrjen e Shqipërisë nga harta investimeve të huaja, do të thot trembje jo vetëm të euros, jo vetëm të dollarit, por edhe të lekut. Këto janë pikërisht fjalët që përdori një nga investitorët që pati konsultime ne gjatë javës kaluar. Fal kësaj politike të re fiskale, biznesi llogarit një rritje çmimesh, një reduktim stafi prej 30%, ulje pagash për pjesën tjetër dhe mosmarrjen e asnjë iniciative për investime të ardhshme. E gjithë kjo ngarkesë fiskale prej 70 milion dollarësh do dalë e gjitha nga xhepat e shqiptarëve në një formë ose në një tjetër. E shkuara ka treguar se çdo lloj takse direkte ose indirekte përkthehet në rritje çmimesh, dhe jo në ulje marzhësh fitimi. Se ky mbizotërim i qartë i politikave fiskale ndaj politikave zhvillimore ekonomike veç do ta ngurtësoj biznesin shqiptar dhe të huaj dhe do të krijoj vështirësi për rritjen e të ardhurave publike dhe zgjerimin e bazës tatimpaguese. Se sa taksa do të vazhdojnë të paguajnë ata që kanë paguar gjithmonë dhe nuk do kemi asnjë përmirësim të sistemit, as mirë administrim, duke rritur në këtë mënyrë konkurrencën e pandershme dhe çdo përpjekje që është bërë për të eliminuar devijimin e të ardhurave dhe kalimin e një grupi nga më i lartë në atë më të ulët, ju po e shumëzoni me zero. Çdo përpjekje për drejtësinë sistem po shumëzohet me zero. Ju vetë qëllimisht po jepni mundësi bizneseve, individëve, duke i trajtuar ato pa drejtësisht në mënyrë të pabarabartë, mundësinë për të lëvizur nga njëra shkallë në tjetrën, në secilin prej 6 niveleve tatimore që prezantoni. Ju vetë po krijoni boshllëqe ligjore që lën vend për interpretim. Jepni mundësi bizneseve të ndahen, të fragmentarizohen, të copëzohen. Ju me këtë po paralajmëroni disfatën më të madhe që do të kalojë sistemi fiskal shqiptar. Po paralajmëroni se në datën 1 janar askush nuk është i barabartë para ligjit. Në daljet e pakta publike, pasi nxorët mbi banak ato që qarkulluat në të, pjesëtarët e qeverisë kanë diskutuar sigurisht me një karton mbi tatimin e fitimit, thua se paketa fiskale fillon dhe mbaron aty.
Nga taksimi i ri progresiv, qeveria shqiptare llogarit një rënje prej 15 milion dollar në të ardhurat e buxhetit shtetit dhe ministrat e komentojnë sikur këtë shumë do ta mbulojnë ata nga xhepat e tyre. Propaganda e tabelës së taksimit progresiv u shoqërua dhe me komentin se e gjithë kjo paketë është në shërbim dhe vetëm në shërbim të konsumatorit. Pretenduat se po mbanit premtimin për një qeveri për të varfrit, e duke qenë që një qeveri që jeni një qeveri e tillë, u kujdeset që dhe taksën e banesës për ato banesa të para 93-shit ta barazonit me ato të pas 93-shit. Kështu të themi, qytetarët e Tiranës, ato të njësisë tetë që unë përfaqësoj, do të detyrohen të paguajnë dyfish të taksës pronës nga ajo që kanë paguar deri më sot. Një qytetar me të ardhura 50.000 lekë i dhanë mundësi që të kursente ndërmjet taksës progresive dhe nga ana tjetër ja morët plot 36.900 lekë në vit. Ajo që do të shohim në javët dhe në ditët në vijim, do të jetë një rikthim në zgjedhjet e vitit 2005, kur lëvizjet nga i madh në të vogël, nga i punësuar dhe përfitues pagë në përfitues dividendi apo qiraje dhe honorari, do të kthehen në dominant të sistemit dhe ku ndryshimi ndërmjet punësuarit që do të tatohet 23%. Konkludoni zonja Tabaku. Përfundova 30 sekonda. Pronarit biznesi që do të tatohet 15%, qiradhënësi që do të tatohet 10% do të shkaktojë një padrejtësi sociale dhe ligjore të pakrahasueshme me asnjë vend tjetër. Por çfarë kemi mbas 1 janarit? Premtime boshe që 97% e shqiptarëve sot e shohin që nuk bëhen realitet. Gënyhet 55% punëmarrës me paga 9-30.000 lekë që nuk kanë asnjë përfitim shtesë. Gënyhet 80 bizneset vogla që sot mesatarisht paguajnë 15% më shumë në kosto biznesi. Gënyhet çdo punëmarrës tjetër në këtë vend, publik e privat, çdo kënd që me mundë me djerës ka punuar për të bërë elita e këti vendi. Gënyhet bizneset kur i premtuam tatim të drejtë dhe sot pandershmërinë po e ngrinin në sistem. Gënyhet kur premtuat hapjet e vendeve të reja të punës, që me këtë paketë fiskale po i reduktoni. Gënyhet për borxhin, për shpenzimet, për buxhetin social, për të përndjekurit, për pronarët. Por dukshëm, këto nuk janë koncepte që kanë vlerë për ju. Për ju nuk ka rëndësi se kush krijon punësim, se kush gjeneron të ardhura, se kush janë sektorët bazë të ekonomisë, se si mundet Shqipëria në periudhë krize të bëhet konkurruese. Ju lutem zonja Tabaku. Kur proklamonit se ishit për tejt majtës dhe djathtës, kishit plotësisht të drejtë. Ju nuk keni as gjë të majtë në këtë që po bëni, po varfroni çdo shtresë. Nuk keni as gjë të djathtë, po ndëshkoni bizneset, intelektualet dhe forcën vitale të këtij vendi. Për ju nuk ka rëndësi as gjë, vetëm të pasurohet qeveria me 220 milion dollar që dalin nga xhepat e shqiptarëve. Faleminderit. Faleminderit.